kërkonte babanë. Pylli ishte zgjuar si për ditë. Zogjt fluturonin dhe i jepnin pyllit të mbëlsime cicërimat e tyre. Kafshët luanin me njëra tjetër. Të gjithë ishin të gëzuar, por papritur këtë atmosferë të bukur e prishin një eqar. Lepurushi, ketrushi dhe iriqi që ishin duke kërcyer, e ndërprenë valen dhe u drejtuan nga vinte e qara. Kur pan një arush të vogël, të ulur mbi një gur që qante. "Pse po qan?" e pyeti lepurushi. "Kam humbur babin," tha arushi duke qar. "Po si e ka emrin babi yt?" i tha iriqi. "Babi," tha arushi vogël. Kafshët e tjera qeshen, arushi i vogël vazhdon të qante me lotë. "Si thoni shok, ta ndimojmë arushin që ta gjej baban?" tha lepurushi. "Ta ndimojmë, ta ndimojmë," than të gjithë miqtë e pyllit. "Do vi edhe unë me ju që t'ju ndimoj të gjeni rrugën," tha një zog i bukur. "Hipni në makinën time," tha ketrushi, dhe të gjithë së bashku u nisën që të takonin të gjithë arinjtë e pyllit. Njëri prej tyre duhet ishte babi i arushit të vogël. Dhe ja, daluan para një berberhane, ku punonte si berber një ari. Ariu berber po qefte një cjap. "Më falni," tha lepurushi, "mos është ky arushi djali juaj?" "Po unë jam beqar mori uruar," ja ktheu ariu berber dhe po qeshte me të madhe. Qeshi edhe cjapi. Miqt u turpëruan, kërkuan falje dhe u larguan. Miqt u nisën drejt rrobaqepsisë të ariu të rrobaqepës. Ai po qepte pantallonat e një gomari. "Po ku i ke grisur kështu pantallonat, more gomar?" tha ariu. "Në ferra, usta," ja ktheu gomari. "Usta, u bën gati?" tha ariu dhe nxori kokën nga prapa derës, perde së dhomës së ndrimit. Ndërkohë hyn miqt tan. "Më falni," tha lepurushi, "mos është ky arushi djali juaj?" "Fëmijët e mi nuk largohen kur nga shtëpia pa leje," tha ariu rrobaqepës pa e kthyer fare kokën që të shihte. Miqt u nisën drejt ariut peshngritës. "Më falni," tha lepurushi, "mos është ky arushi djali juaj?" Ja bëri ariu dhe i tregoi miqve fëmijët e tij që ishin radhitur në servitje. "Fëmijët e mi nuk janë gordalaq," shtoi ariu. Miqt të dëshpëruar u nisën drejt ariut fotograf. "Më falni," tha lepurushi, "mos është vallë ky arushi djali juaj?" "Jo," tha ariu. "Ju lutem na ndihmoni të gjejmë baban e këtij arushi, se ky nuk mban mend as emrin," ju lut ketrushi ariut fotograf. "Pa tjetër," tha fotografi, "unë do t'ju tregoj fotografitë e gjithë arinjve të pyllit ton." Arushi i vogël shikon me rallë në fotografi ariun gjuetar, ariun berber, ariun rrobaqepës, ariun peshngritës, ariun artist. Arushi i vogël u hof nga gëzimi dhe thriti. "Babi, babi ime, babi ime." Të gjithë u kënaqën. Ariu fotografi bëri një fotografi të gjithë miqve dhe ata u nisën drejt cirkut. Sa arritën te dera, arushi i vogël filloi të thëriste. "Pa, babi!" Ariu artist dëgjoi zërin dhe doli. Arushi u of në qafë, e puthi dhe i tha: "Babi, un humba." Ariu artist i falenderoi kafshët e pyllit që e kishin ndihmuar djalin e tij dhe i ftoi të gjithë për të parë shfaqjen e cirkut.